Qeshet e shiut u ndërpren, disa zona të Vlorës vjojnë të mbeten nën pushtetin e ujit. Autoritetet kanë nisur të bëjnë bilancin pasi përmbytjet e një dite më parë kanë shkaktuar dëme të mëdha materiale në banesa dhe biznese. Një nga shtetet më të prekura nga moti i keq që goditi ditën e djeshme Ballkanin është Bosnjë-Hercegovina. Mediat atje flasin për 21 viktima dhe dhjetra të zhdukur. Në teren vijojnë kërkimet për gjetjen e personave të tjerë. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan do të vizitojë Shqipërinë javën e ardhshme. Ai do të jetë në Tiranë më 10 tetor, ku gjatë qëndrimit për disa orë do të takohet me kryeministrin Edi Rama. Pas Tiranës, Erdogan do të vizitojë Beogradin. Spak dyshon se në të paktën 12 aksionet të tij për goditjen e korrupsionit dhe krimit organizuar mund të jetë trajtuar nga policia dhe hetues BKH-s. Për këtë ka nisur 12 procedime për zbulimin e atyre që nxorën akte dhe të dhëna sekrete. Gati 25% e shqiptarëve janë pjedashës, ndërsa 4% e tyre janë të varur prej tij. Mjekët thonë se fenomen shqetësues vitet e fundit është shoqërimi i alkoolit me kokainë. Një në 11 vdekje në Europë ka si shkak përdorimin e alkoolit. Beiruti është kthyer tashmë në zonë lufte si pasojë sulmeve ajrore të Izraelit. Forcat izraelite kryen gjatë natës mbi 12 sulme, ndërsa shtetet e ndryshme kanë nisur operacionet evakuimit për largimin e qytetarëve të tyre nga Libani. Një qind këngë nga bota është spektakli më i ri që do të çelë si pari në ekranin e TV Klan më 6 tetor në ndretimin e Pandi Laços dhe Marcela Çibukajt. Për 12 të djela do të vinë për publikun këngët që bën historinë e muzikës botërore.